Serbia pritet të zvogëlojë edhe më shumë varësi nga gazi rus, duke ndërtuar ka sjellsin e dytë të paralajmëruar me partner nga Bashkimi Evropian, pas një varësie të plot nga gazi rus për më shumë se një çerek shekulli. Serbia ka vetëm 13 kilometra tubacione gazi në territorin e saj, ndërsa Rumania pritet të ndërtojë 85 kilometra. Gazsjellësi është paralajmëruar se do të lidh qendrën në Mokrin, në Serbi, me tubacionin e transportit Brua në Rumani. Ministrat e energjisë së Serbisë dhe Rumanisë nënshkruan më 5 gusht një memorandum mirëkuptimi për ndërtimin e një interkonjeksioni të gazit. Sipas memorandumit, gazsjellësi do të jetë i dyanshëm, kështu që gazi do të mund të transportohet në të dy vendet. Kapaciteti i parashikuar, siç njofton Ministria e Energjisë së Serbisë, do të jetë së paku 1.6 milion metra kub gaz, dhe seksioni i gazsjellësit në territorin e Serbisë duhet të përfundojë deri në vitin 2027. Sa kaq Serbia, përveç reduktimit të varësisë së saj nga gazi rus, me lidhjen e re, do të bëhet një vend i rëndësishëm tranzit për transportimin e gazit në Evropën Qendrore. Pushtimi rus i Ukrainës e solli Serbinë në situatën e varësisë së plot nga furnizimet ruse të energjisë. Duke ndjekur shembullin e vendeve të Bashkimit Evropian, ajo filloi të kërkojë një alternativë për gazin rus.